faleminderit, së pari ju falenderoj shumë, shumë që keni gjetë kohë me ardhë. Thjesht kjo është një si projekt apo instalacion i femrave apo të mbjetuarave gjatë vunës seksuale në Kosovë. Do të jetë një instalacion apo si projekt ku gjitha këto fustanat e ju që sot kemi mi, keni më dhuru, kanë me qenë pjesë e historisë të Kosovës. Në Austrije, ku ato e ka ndodhë krimi dhe ju ka shu andra. Po me gjitha ta, kur vetë presidentja Kosovës e para e ka dhuru e fustanin, ka qeni për kraje shumë e fort. Alketa Gjata Mripa dhe producentës Ana Di Ledhjo. Në fundet të varura këtu, me mbishkrime personale, më kanë prekur më shumë se kur. E kam një përjetim të hidhur, ishte shkruar në njërin. Ky fund ka një histori të mbyllur nga pranvera e vitit 1998. Shkruan të në tjetërit. Dhe janë pikërish këto gra që duam t'i përkrahim për t'i nxjerrë në dritë rrethimet e tyre, për t'i hapur ato, jo për t'i mbajtur të mbyllura, të heshtur. Shumë shpresë ka në këtë shoqëri që i përqafon të gjithë. Ky është vetëm hapi i parë. Na mbetet shumë punë për ta bërë së bashku. Ju faleminderit. Duket një fllat që parashkonive nëna shqiptare të cilat e kemi përjetuar luftën. Jemi shumë të knasne për këtë projekt, për shkak për krahjes tunë.